nderuar kryesuese, kërkova fjalën në mënyrë që të adresoj disa prej gjërave që u thënë nga deputetët parafoles, nga grupet ndryshme parlamentare, por në përgjithësi më lejoni që ta bëj një konstatim që në fillim që ka shumë kundërthënje, qoftë brenda vetë fjalimit të një deputeti apo dhe brenda grupit të një parlamentar që një deputet kërkon ashtu tjetri ndryshe. Pra janë kundërthënje në vetvete vetëm deklaratat e tilla e mos hyjnë pastaj edhe në analizë të thelbit të çështjes. Për shembull, thuhet që buxheti është në rritjen më të vogël e pastaj thuhet që po doni me shfrytzuar elektoralisht. Pra një buxhet që shfrytëzohet elektoralisht do duhet ta fuste vendin në borxhe deri në fyt. Por nuk po ndodh një gjë e tillë, po ndodh e kundërta. Thuhet pastaj po rriten subvencionet, mirë po, edhe nuk do duhet të rriteshin subvencionet, mirë po rritni pensionet ose rritni skemat sociale. Domethënë edhe kjo ka të bëjë me një kundërthënie në vetvete e aq më tepër që është edhe faktualisht e pasakt, sepse kategoria subvencione dhe transfere është kategoria e vetme në kuadër të ligjit, të projekt ligjit që kemi sillur para jush, e cila ka psuar reduktim krahasu me vitin 2023, kurse të gjitha kategorit tjera kanë rritje, pra qoftë paga dhe shtesa, mallra dhe shërbime, edhe investime kapitale. Por pëndalem edhe tek deklarimet individuale të deputetve. Për shembul, deputeti Lushtaku thët që ka qenë premtimi ju i zhvillimi ekonomik dhe mbushja arkës të mos bëhet në kufi por të bëhet brenda vendit dhe këtë nuk e keni mbajtur. Më lejoni që t'i adresohem me shifrat të sakta, pra nga raportet financiare vjetore, në vitin 2020 të hyrat që kanë mbledh ATK-ja kanë qenë 446 milion euro, kurse për vitin e ardhshëm pra planifikohet që të jenë 963 milion euro. Pra kemi të bëjmë me një rritje prej 115% në raport me atë çfarë kemi gjetur. Kurse në dogon të hyrat që kanë qenë, kur i kemi marrë ne pushtetin, kanë qenë 1 miliard e 50 milion euro, kurse në vitin 2024 parashihet të jenë 1 miliard e 771 milion euro, apo 68% rritje. Pra, e vërtet që edhe dogana do të ketë rritje, për shkak se po luftohet edhe kontrabanda edhe informaliteti, mirë për nëse shikohet rritja e të hyrave që po mblidhen brenda vendit, është për rritëm dy fish më të shpejt se sa rritja e të hyrave në kufi. Pra, në kufi rritja e të hyrave është 68%, për shkak kryesisht të luftimit të kontrabandës, kurse në ATK, pra mbledhja e brendshme të hyrave është rritur për 115%, pra është gati dy fishi. U tha që edhe pagat nuk janë rritur, pra ta bëjmë edhe këtu një krasim ndër vite, pra kur kanë pasur pushtetin së fundmi PDK-ja zyrtarisht, buxheti i shpenzuar për paga ka qenë 690 milion euro në vitin 2019. 5 vite pas, për vitin 2024, buxheti parashihet të jetë 805 milion euro. Pra kemi një rritje prej 30% në buxhetin për paga, e cila nënkupton një rritje për një periudhë 5 vjeçare, më se normale dhe më se të pritur, që të i kalon edhe rritjen mesatare ekonomike. Pra në të kaluarën kemi pasur që njëherë në 5 vjetë jënë rritë ndoshta rrogat 20 apo 25%, kurse tani me qeverisin tonë kemi rritje çdo vit, e cila në kumulativ kur mblidhet, pra arrin 30%. Sa i përket punësimit, u tha që është buxheti ndihmave e i vitrave ju i punësimit, më lejoni të them që për vitin e ardhshëm parashihet 29 milion euro mbështetje direkte për masat aktive të tregut punës, gjë që nuk ka ndodhur asnjëherë më parë. Kemi pasur masa për punësimin e personave me aftësitë kufizuara, masa për punësim të trinjve, masa për punësim të grave. Pra, masa në vazhdimësi e më e fundit është edhe projekti Superpuna, e cila për vetëm 8 muaj ka arritur të mbështes punësimin e 8.000 të rinjve. Pra jemi në rrugë të mirë për të arritur edhe cakun e synuar që kemi thënë që deri në fund të vitit synimi është të mbështetet punësimi i 10.000 të rinjve. Pra kur më parë, asnjëherë më parë nuk ka pasur kaq shumë masa mbështetje, mbështetje për punësimin sesa që ka tani në këtë mandat. Sa i përket çështjes së kategorisë mallra dhe shërbime që po theksohet në vazhdimsi, po thuhet po rritet luksi, edhe kjo është e pasakt, për shkak se mallra dhe shërbime janë edhe barnat esenciale, mallra dhe shërbime është edhe municioni për sektorët e sigurisë, pra mallra dhe shërbime është edhe karburanti institucioneve të sigurisë, që tani janë shumë më tepër aktiv se sa që kanë qenë më përpara, sidomos në pjesë të caktuara të vendit, pra këto janë ato që po e rrisin kategorinë mallra dhe shërbime dhe nuk është luksi i qeverisë, përkundrazi.
Sa i përket deputetit Hoti i tha disa gjëra, për shembull e tha që norma interesit mund ndikohet nga shteti, nga qeverisja, edhe kjo e pasakt për fat keq dhe për fat keq edhe të kredencialeve akademike që ka, me qenë se norma interesit, si që din të gjithë që marrin vesh nga kjo fush, është rritur nga Banka Qendrore Evropiane. Në kuadër të luftimit të shkallës e inflacionit e cila është kriju në situatën post-pandemike. Pra edhe njëherë tregon ndoshta pak më shumë sa i përket njohurive apo mungesës së tyre sa i përket çështjes në fjalë. Sa patëm negociuar atëherë më kujtohet në vitin 2020 për programin e përbashkët qeverisës me LDK-n, kur tentonim ta bënim koalicionin, njëra kërkes në cilën ngullë të kam LDK-ja ka qenë që bugjeti të bëhet 3 miliard deri në fund mandatit. Pra kjo të futet në program qeverisës. Bilim dohet edhe ka pas përfundu në program qeverisës, që bugjeti do t'jetë 3 miliard fund mandatit. Më lejonit ju them që shifrën 3 miliard e kemi mri që në vitin e 2 të mandatit. Mirë po, leje që kemi mri, por borgji publik është 17% e GDP-së. Për deri sa me qeverisjen e LDK-s, kur këta ka në dheqë, borgji publik ka qeni para par të shkojnë 35%. Pra ne edhe kemi mri bugjetin 3 miliarde, e kemi te kalu, edhe borgji publik është përgjysëm me jollet se sa këta që kanë pas me bo. Do më thonë, nuk di se sot komentoj pastaj edhe për bugjetin e Ministrisë Mbrojtjes, që thotë se sështë i mjaftushëm, kur gjatë mandatit të dheqër nga LDK-ja bugjeti për Ministrinë Mbrojtjes, kur nuk e ka kalu 0.7%, asë 1% s'ka qenë bugjeti. E le më ma tepër. E saj përket bugjetit në qeverisin tonë, po pësej të gjithë qytetarët e din, por më së mirë e din institucionet e siguris të cilët gjdo dit e shohin mbështetjen shtes nga kjo qeveri. U than edhe qështje tjera si qështë për shambull puna e bugjetit të komunës e Prishtinës, ose se si komunat po ndëshkoj kanë nga kjo qeverisje, blejoni që them që bugjeti i komunës e Prishtinës, kur ka qeveris LDK-ja, pra hiq me larkë se para 2 vite e gjysmë, bugjeti ka qenë 90 milion euro. Tash është 123 milion euro. Nga këto 123 milion euro, ne si qeveri qendrore i japim, ja transferojmë 83 milion euro. Pra janë vetëm 40 që i mbledhë vetë komuna Prishtinës. 83 milion euro është mbështetja nga qeveria qendrore. Për më tepër, nuk është problemi i ndarjes së bugjetit, se bugjet kanë më shumë se kur më parë. Komuna e Prishtinës problemin e ka të aftësia për me i menazhu mjetët që i ndohen. Vitin e kalum, suficiti i komunës së Prishtinës ka qenë 48 milion euro, rekord më i lartin dë njëherë. 48 milion euro është sa bugjeti komunës së Prizrenit. Pra, komplet komuna e Prizrenit, sa e ka bugjetin, komuna Prishtinës ka pas suficit vitin e kalum. Dhe më thonë, veç ta kemi qartë për çka po flasim. E si vjetë ka mu thyë dhe qaj rekord që ka qenë vjetë. Dhe më thonë, do tjetë edhe maj naltë. Qështë i këtu e kanë problemin. Të nderuar, deputet, ju lutëm pak qëtësi, nuk për ndëgjohet asgjë. Kishtë edhe deklarimet të tjera, për shembul të kë deputetja Bajrami, edhe ajo nuk i shërben kredencialeve të veta akademike, kur del këtu para jush, e para qytetarve, para medjave, para edhe njerëzve që marrin vesh në ekonomi, edhe prezenton dy grafe për gjëra të ndryshme, mirë po njerë është kumulativ, tjetëri është marginal. Pra njerë është rritja tre mujore, për shembul të rritja ekonomike, me qëllim për të manipulu me opinionin publik, për të paracit se gjëja s'ka rritje ekonomike, paracit rritjen marginale tre mujore, kurse në anën tjetër, saj përket inflacionit e merë inflacionin kumulativ, dhe ndalë tek viti 2022, në djetor 2022, se me shku maknej e shë që bjen inflacioni. Dhe më thonë, kjo është manipulimi pastër që deputetja Bajrami e din qëfar për bën, mirë për nuk i shërben kredencialeve akademike të bëni një gjithë të tilë, sepse e humbë seriozitetin e fushës. U përmend edhe qështja energjisë elektrike si premtim që ne e kemi dhënë, më lejonit ju njoftoj që dimrin e kaluar, qytetarët e Republikës Kosovës anë visrit kanë paguar më lirë se sa kur ndo njëherë, për shkak të masave të subvencionimit nga qeveria Republikës. Kurse, kur keni qeverisë ju, e dini kujtja keni subvencionu rrymën? Feroniklit.
amandament special keni bo. Deputeti AK-s ka bo amandament special, ju e keni votu për mja subvencionu rrymën një biznesit të vetëm. To e kujtojnë qytetarët, e mojnë men. Kështu që edhe një herë... Regjia ja mundësioni ta përfundoj fjallën? Vështë ta përfundoj shë fjallën, të lutëm. U tha dhe për punësim që gjaja ne pas kemi punësuar familjare për darsma do të bëhet, mund të bëhet edhe me qeverin. Fakt, Prishtina Parking lirisht mundet me organizu dasëm veç vetë. Pa kërkën tjetër me një fotografi që e pashë që gjithë LDK ishin bo aty. Bile, bile, nuk e di edhe qysh për LDK-ja po pranën me ju nështru kaq lehtë, ku vetë LDK-ja kejti punësën e për LDK-ja asë njësë kishë, ose nështë ta e ka për spedim, letë nga tregojnë. Do thonë, kjo është hegemoni e LDK-s ndaj për LDK-s në koalicionin qeverisës në Prishtinë. Faleminderit.